Zotit ndjek një deklaratë që ka dhënë ministrja Besa Shahini, ministri i Arsimit, më njëherë pasi ka vizituar nxënësit në spitalin e Fierit. Kjo ngjarje është e patolerueshme, ka thënë zonja Shahini. Do të presim rezultatet e policisë e më pas do të marrim të gjitha masat. Ndjekim njëherë deklaratën e saj. Një lloj pajisje që kanë përdorur nxënësit, po thotë edhe herën e kaluar, edhe tani. Herën e parë ne e morëm me shumë seriozitet, po tham që okay, mund të jetë një pakujdesi ose një flasim për nxënës të vegjël që kanë dashur të bëjnë një sherr në shkollë dhe i morëm të gjitha masat që herën e parë. Herën e dytë tash kjo është e patolerueshme. Domethënë kjo po mrin, si më thanë, për masat një krimi. Kështu që do marrim masat e nevojshme. Policia dhe prokuroria kanë pa me shumë kujdes gjithë rastin, po i kanë marrë gjitha mostrat e nevojshme, do gjejnë edhe personat që kanë hedhë sprejnë edhe kësaj radhe, sikur edhe herën e kaluar. Kemi oficerin e sigurisë në shkollë, po do i shtojmë edhe dy të tjerë. Kamerat të gjitha, do të thënë, do të jenë aty, ka një pjesë të shkollës, do jenë vendosur edhe të tjerat, dhe do i marrim gjitha masat e nevojshme, ta shëtutje që mos ketë kështu lloj problemi. Zhe është e papranueshme, thjesht. Masat me kuj do merren, ndaj nxënësve, apo do ketë dhe masat tjera ndaj? Tani, shkolla i merë masën ndaj nxënësve, masë disiplinore, me komisionet, si pas regullave në fuqi, ndërsa për nëse ka qene dikush tjetër involuara, këto e din më mirë drejtori policisë dhe mund t'ju jap më shumë informacion. Po të gjithë janë tani të angazhuar të kjo çështje dhe momenti që ta kemi të gjithë informacionin, do merren edhe masat e para. Ajo që është e rëndësishme për neve, po vetëm ta them edhe këtë, ajo që është shumë e rëndësishme për neve është që të sigurohemi që nesër kjo nuk ndodh më, pra do të kemi më shumë oficer sigurie në shkollë dhe do sigurohemi që do ketë edhe më shumë kamera rreth perimetrit të shkollës. Çfarë është përdorur saktësisht? Çfarë deklaruan? Nuk e dim ne këtë gjë, domethënë do e marrim vesh sapo të marrim rezultatet. Zonja ministre, është hera e dytë që do të bëna 10 vite. Pse nuk kemi marrë masat që herën e parë? Kemi marrë masat që herën e parë. Janë marrë masat që herën e parë, është nxënësi i cili ka hedhur e ka pranuar këtë javë nxënësi vet, po merren masa me të dhe përmes prindërve të tij, është policia involvuar, është prokuroria involvuar dhe është drejtoria e shkollës që po merret me këtë rast. A ka vend për panik? Absolutisht jo. Me sa thanë doktor, dhe unë ju besoj atyre plotësisht në këtë rast, është një substancë e cila ka krijuar irritim, por nuk ka krijuar në një dëm që mund të jetë i qëndrushëm. Numri total se ka qenë, se fillimisht tha për rreth 30 nxënës, ndërkohë që ne kemi marrë informacionet tona flasin për 60 regjistruar që kanë marrë ndihmë mjekësore. 60 kishin ardhur në spital, po janë liruar gati më njëherë. Sot me sa na njoftuan janë 16 brenda që po marrin edhe serumet e fundit dhe po qetësohen për të shkuar në shtëpi. Faleminderit. Sa sigurt do jenë?